ishin në Teatri Kombëtar të Operës, baletin dhe performancët ty me La Bohème, që i doli një sukses i vërtet. Ishte emocion shumë i bukur të dëgjosh dy soprane që këndojnë live vetëm për ty ekskluzivisht, edhe për ju që na ndiqni nga ekrani, por ju e dini që s'keni para asgjë akoma dhe nga një botë elitare në një botë e cila është atje 100 vite para, kalojmë te ajo bota e sotme, te bota e showbizit, te bota ku Del Ramosa i thot Encës se ti je me photoshopuar. Del Enca dhe i thot Ledrit dhe asaj tjetrës, erë si s'keni koncerte. Del pasaj motrat Ismaili, pastaj del Noizi shanë stresis, tine re Florin, Florin që në gjyshtër, kjo pra është bota e showbizit normal, tani dhe sigurisht për showbizit do thras ata të cilet i kam pasur dhe njeri, premtova që puntatën e fundit, do vinde do mjapin se lajme se çfarë ndodhë në botën e rëmujshme, po gjithse si gogjat sukseshme të muzikës shqiptare tani. Hajde djemë të showbizit që ka cilë dhe një imaj. Dhe Kristina, hajde një more, hajde një. Si e? Kujdes, kujdes, mos e fyë këta, mos e fyë. Kristina. Si e, Kristina? Mirë, Ullu. Amo e tjerë. Qa bëhet? Si e një mërë quna? Super. Super. Kur do... Pati ca probleme teknike me bërjem e faqeve me 200.000, që do e lëmë për që kësa radhe zginjeni do të. Jo, tashi, jo. Kur do e lëmë? Normal. Po patëm angazhime, si stanë që do nëzirë një portari. Nuk ja justifikime, i kam besuar i angazhimet. Kur do e lëmë? Vendose ti. Jo, vendose një, që mos këtë justifikim. Elona, ku të postojsh selfie ma shumë ti, se Lona, ma justifikime. Javën e parë shkurtit, puntatën e parë shkurtit. Po. Oke, puntatën e parë shkurtit që do flasim. Ne do fusim një rubrik që nga sezonin tjetër do e bëjmë, bashkë me djemë, do merim me showbizit, do bëjmë lajmet njerë në muaj, do bëjmë lajmet e avës dhe do i komentojmë ato, pse jo t'i përbalim këta dhe me këngëtarët të cilët i bëjnë ato. Para se të fulloj me lajmet, ma shpikoni pak pse ka ju kjo, mirë bërni që i keni futur në mes, po kjo vajzë, qëfar bënë në biznesin tuaj? Jo, bënë mërkullit e vodës. Ato se dim, ne po. Jo, kjo vajzë ka marë pjesë vjetë me një eveniment që ka fitue një shmim në botën e modelizme. Jo, atë e ditë, tani të showbizin është bërë imazhi juaj, në fatë. Po, e këna marë për çështje, që tash, thamë edhe misionin kalium, këna pas tash shumë firda për biznesi, marketingin, sigurisht që tjeti imazh, do thot që hecë edhe audienca marketingin shumë atë sukseshë. I do jesh imazhi showbizit. Për 2 vjetë. Që do të thot, qa do bësh ti? Ma shpjego ti tani. Imazhi showbizit. Ti do bësh foto, shooting, video, gjitha të dhe. Dhe do përfajsos kompani që kanë kryuar këta. Do jetë logo showbiz në Shqiptarve. Si e more lajmit për qejo, kush ta përbëzoj i pari? Për tjetër, jetë miri. Jetë miri, të ka gjojtur jetë miri? Jo, asë pak. Asë nësë, të kanë ka cëmuar fare? Jo. Po ti? Kjo është i vogël. Jo, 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 i vogël ti. Ashtu, kur të erdi propozimi? Para 10 ditësh. Para 10 ditësh? Pranove sëmbyllur? Jo. Ha? Jo. Fito farate, jo. Do marrësh lek a kjo pun? Normal. Normale, ha? Qëfar me ndonë të arish? Ditë këndosh, ke planet e tjera, ke ambicia, apo thjesht do të bësh modele? Për momentin, jo, modele. Vetë modele. Po prezentimin? Shohim në të armës. Sa foto je detyruar të bësh një javë për qunat, për faqen? Se di. Se di? Sa tjetë nevojshme. Sa tjetë nevojshme, ha? Por nuk prish pun që keni zjedhë një imazh? Vetëm, për të përfajsuar se mos ndosha mërziten këto të tjera që... Jo, nuk ka lidhe ma atë pjesën. Kristina do më thonë përfaqësën tashë ma si një logo showbizit edhe interesi jo në që i majhët sajt jetë pse jo dhe për te i kufive shqiptarë. E qërë, kjo është? Êshtë kënarja jo në dhe të regon suksesi jo në i punës. Po e kemi zjedhë, këna posë një 5-6 spodumit cik me ema. Se nuk bëre për shëmbull, se nuk bëre atë gotësën, si e ka e? Vajzën e Kosovës. Saraku. Morena. Morena Taraku. Po Morena në kemë kontratë, është në kompani tonë. Po Morena ta shohë dhe artiste, edhe modele. Po pëse mojë një të panjohë? Duan të investojnë. Doni të investojnë i vetë. Pëse mos me investu nga zero. Pas një viti që... Jo nga zero. Mashallah, nuk është zero, po. Po normal, kjo është shumë e mirë. Mirë, atere. Ndërko faqe si po jetën, se keni bërë faqe nga pëtës.gl. Po shumë mirë dhe ka dalë edhe faqja zyrtarë që është me 400.000 ndjekësja, kurse showbizi ka rritë lërën e 1.120.000. Jeni on top, me ndoni që jeni mirë. Sigurës. Tani fillojmë prak, sjarojmë prak ato që ka qefë publiku. Fillojmë me shere, ti personalisht e konfliktuar me Encën. Po gjatë të skaluar. Qëfar ka ndodhë me midisjush dhe Encës? Po,
Të flasin një fol njërë. Ne Encën e kemi mbështetur që para 4 vjetësh, kur Enca punon dhe me kavera, do me thënë. U që ka njohë të asë lagja vetë. Asë lagja vetë, po. Do me thënë vetëm familja. Edhe e kemi mbështetur shumë Encën fillim, do me thënë dhe kursi një fejtë kërë nëzori projektin e parë, 2, 3. Por Enca avash filloj normal fama 3, do me thënë. Mendojmë se ishte dikushi, do me thënë shumë lartë dhe tha, jo, tha, s'më geni ndimu, jo, tha, jam vetë ndikur. Qëfar një kërkuat ju Encës? Për kundra zita, unë e kam bëtha showbizin të famshëm, në 1 milion. Shku tha? Po jo, nuk i kërkum diçka, po e kem bo një farë loj trendi që gjithë artistet për respektin që ja vjebim gjatë gjithë vitit, ta bojnë nga një video falenderus. O, ajo video është dalë shumë, po që e kam bo... Enca se bërë? Kam bo artist shumë e vlerë si qënë... Qënë si ka, e kam bërë të gjithë. Para Encës në skenë që 15 vite dhe... Tha nuk du të bashkëpunoj për arsye pse Ledri, Vula dhe Era i Strefi sponsorizohen. Po Ledri edhe Era janë menaxhimin online tonë dhe çdo njeri e nimon robit vet. Do artisti është menaxhimin tonë online. Ai është xheloze për Ledrin dhe për Erën. Investohet më shumë. Po një kusht. Si i bëni sponsor aty? Dikur më ofendoi dhe unë thash se për herë të parë njëtë kom publiku një bisedë dhe kam e kom biseda fundi deri të vdes që unë publikoj, se unë kom qindra biseda me artistë dhe ma qia që si publikoj, po ku i thush diku stop. Po qa ju bëri kompletisht, qfar ju bënë? Unë e dikur duna me ndosë, unë e tash e kem edhe... Ju shani, ju ofendonë, qfar? Po normalisht që nga gjua që i publikovla SMS-at në gjitha mediat shqiptarës ose vara, jo këshu. E në cash e urtë. Po tash e edhe Lazarati ju bo, mas i ka kalu, po shkojnë Amsterdam, po bon haj. A pse ko... Prit o prit, e në cak fi bar e në cak? Normal, a du i ke pa dhe ti? Jo, së kam pa tu pi barën nga pas në emisiova që... Po ajo i postan me kënarije. Ja, i bëm për show, pse pi barën, sa pse Enca... Më ka dhëm për shtypen që nuk bëm kështu gjërësh. Unë do e marë prapë në emision Encën, e me qëra fjale Enca u për shumë që s'ke ardhur. Ti mendojnë që e ka fajnë Enca, nuk keni as i faju. Se me që se kemi palën tjetët, do e bëjun avokatën nëse. Jo, se unë ka rritë shumë në drengë muzikorë. Po Enca ka para vetë, nuk ka nevoj për ndim, se ka familjen e pasë. Jo, ka nevoj për ndim, ka nevoj për ndim, ka gjithkush. Kut nga kalën, dikush vlerën e miliona vëtonë, pasaj mundet me thonë një maj malë se tjetëri. Për deri sa, ka plasë shërën mirë i, ose gazetarë tonë, redaktorë jonë, i ka lansu një lajmë që është refuzun nga The Voice, po mduket Enca, aty ka plasë shërën. Mu më ka sulmu pse e kënë zjerë, ka përdojë shumë vjallë banale që s'këm dash me bu. Ka sharë shumë? Po, edhe i kom thonë, unë nuk mirëna me pjesën e redakcisë, edhe sinqerisht të thonë publikë. Nuk e dje? Unë nuk mirëna me ABC.gal. Na kemë ekskluziv me Milan Sulajme dhe Portolit, na së dima që shkullin gazetarë. Pra të pakuat redaktori, kërë redaktori, gjitha stafi që e një Portolit. E më mjësë se bërë, sikur është BBC-a kërë redaktori, 8.000 gazetarë. Jo, i kena, edhe së pëdu mi cek me emna, jënë 5.000 që po mëndon të tjave s'kallu me, kena njësë dhe për një insert që ti komentoj ma mirë. Po, e kemi insertin, o kemi insertin, e kemi insertin, atere 5 lajme, sa kemi? 5 top lajme që janë të kryuar nga ne. Filojmë në vënd të 5 kush janë, në nëzini 5 top lajme që kemi, e kemi insertin nga regjia e shofim, dhe i komentojmë bashkë me qunat. Po ti, Kristina, do futesh, do japës shto lajmet? Ja. Enca exageruar, shikonit motrën, vetëm 15 vjeqe, akoma më e frikshme. Njëri ju, prap vazhdojnë ju me Encën, edhe pse... Po edhe kurs komunal, deri ta dërzaj kështo publikisht, që më stëm kërcëlan mu, se mi kalëzu se ti e artistë e njëm lider për dyre. Oke, në regu. Deri tërzaj, apet për njësër mu. Që se kjo lajmi për motrën e Encës? Kjo që ka qenë Photoshop, apet prap odhëm gazetarë dhe kanë zjerë, se aty në foto u tukë si elefant dhe kështu ka dalë si modelin Instagram dhe ka drejt qdo gazetarë që ta bëjnë një lajmë. Kush u tukë si elefant? Pa jo motra, së në se njëmi. Ure, pse i keni hy, i keni hy familjarit. Kush është motra Encës? Ma nëzini pak motrën Encës në ekran. Motra Encës bëbëhet këngtare? Se di. O, do të rast Encën. A jeni gatit për balin i me Encën për balin? Sigurisht që do e bëjmë dhe ata. Doja, thua shë Encës live aty të abim të emisionit? Gjithmonë. Thua, thuj dhe Enca, thuj, kur thuj e okta poti. Live. Gjithmonë, në live në së që nam shep. Okej, do doja, kjo është motra Encës, gjaka e bukur. 15 vjeç, plus jesh akoma, gocë e vockën. Okej, në regull, mirë. Enca, quna dun të përbalen me ty, dhe do ishte mjaftë interesante të sjaroheshin njëre mirë, se nuk ka lezet edhe këto grindje, se mos përfundoni dhe pasaj në konfliktoheni me mjetet forta, ore. Ja, asë ne. Kristina, ti je të përqenë Enca?
Të pëlqen vërtet? Cila këngë e Encës? Apo më pëlqen. Apo më pëlqen, ti ta këndosh? Jo. Jo, po të pëlqen. E kërcenti Encën përgjithsi. Sa vjeç ishe ti? 18. 18 vjeç. Mirë. Në rregull. Kalojmë tek lajmi tjetër. Me shpjegimin për katës, kush është lajmi i radhës? Detajet e tjera për aksidentin e dy ton. Çfarë detaje kemi për aksidentin e dy tonit? Dy ton, ose ta sprigon pak një pjesë mirë. Për aksidentin e dy tonit, ne patëm lajmin ekskluziv, se dy toni është një mik shumë i afërt i Jonit, dhe na dha lajmin ekskluziv, por s'kishte dëshirë të lancoj, do me thënë si lajmë. Dhe u lancum pas një ave nga disa media tjera, nga disa portale, dhe ne nxorëm informacionet më të sakta dhe bazuara nga këngëtari, pasi ekskluzivitet e ishte Jon. Do me thënë foto nga aksidenti dhe që nuk kishte pasoja njerëz vetëm të me materiale. Morën XX Media epitetin që na nxorëm ekskluzivitet, po para një jave, dy ton telefonoj të u këthy për shtëpinë e ti, tha kam bo aksident. Po më qoj foto kështu më një shoqore dhe dikur më plasin truaj që i kesh jep dikuj tjetër, janë nxorë, unë dhe me ekskluziv. Tha pse më nxorë, thash, rregull kështu e ka puna për tali. Okej, dhe ku e kështë për aksidentin dy ton? Ka ndodhë magistrale për shtim Ferzaj, nuk është lëndu, po... Pjesë aksident i zakonshëm. Mirë, kalojmë të lajmi tjetër. Marina dhe Luana duke kapur gjoksin. I mësoj nëna e tyre. Si video e postuar nga vetë Luana dhe Marina në Snapchat dhe ne thjesht e morëm, do me thënë. Që i bënte Luana gjoksit? Bënte një loj, një shaka, do me thënë, bashkë me... Ki ishte? Jo, së loj me kopë, atë gjoksin. Si, i kapin gjoksin e vetë? Ka dosh mi motë madhësin, dhe shta, me këshu a i kohë. E ke bërë këto lojra, Kristina? Jo. Nuk e ke bërë në njerë? Nuk e ke matur gjoksin tënë? Jo. Si jo? Nuk e ke matur gjoksin tënë atë? Jo, jo. Po si i blesu tjena? E shikoj. Si i blesu tjena? Me sy, i shikoj. Me sy? Dhe si të dalin qarë numri? Se di mirë. Se di me asë numrin? Jo. Mësoja një gotë si së bën lajmë kur thotë se di numrin. Mirë, kalem dhe lajmë i tjetër. Tafina Zeqiri, foto me të dashurin në shtratë. Që shkuj dashuri Dafinës, mëse? Për hirët por, këtu për dhëmë, po ga bojnë, nuk jam shumë i sigurët, po kanë zirë pak, na pak a shumë i kem ditë edhe një kom para se me lansu kjo diqka, po edhe me Dafinën këna raportë shumë mira. Kush është i dashuri Dafinës? Më duke që jetën. A postuar disa foto vetë Dafina në Instagram. Êshtë aji që është i huaj? Po, i huaj. Okej, kalëm të lajmi tjetër? Hadi. Enca gjelozon era i strefin dhe ledri vullën, fyën showbizin shqiptar. Të e sjaruam, si shkoj, pse e abuzuat? Pse gjelozon, pse e thatisht, se e nuk është e gjelozoj, e thjesht ta që ata i bëni sponsor të mua jo. Enca ka koncerte? Po ka koncerte. Êshtë blokuar, nuk mund t'iki në Amerikë, Enca me nojzin si ishte? Jo, më duke që janë hi në Amerikë, se edhe këtë bërëm e informacionit pëse se kom bu publike kom për njerëzve në raport. Po janë këthy mrapsht. Po pse i kanë këthy mrapsht? Nuk i di qa probleme kanë, që me ndërësëm, po janë këthy mrapsht. Se vizat ka marrë, faktikisht, po i kanë këthy mrapsht. Nuk i kanë këthy. Qfar me ndohet, për qfar mund i kanë këthy? Së jam shumë e sigur kështu që s'po flasësh. Okej, si pas jush, kush dhe jetë këngëtari me i sukseshëm i 2016-ës? Ti, si me ndohet? Kush mund tjetë? Ne duham dëshirojmë artistët tanë dhe ata do insistojmë, po. Për suksesin e vitit e dinë dhe publikit që e jëmë të genjë, unë mësë më përkojnë është Era i Strefi, Ledri Vula, që janë kënë on top edhe Mozikida. Edhe pësë së përdu kukojnë me amajtë përkojnë. Po për ty? Noizi. Noizi, bravo, ti shenge super, nuk karën si qëmin majtas djatas, qëto këta ti ke shjetet tua, Noizi vazhdo në top, mirë, quna unë ju falenderoj dhe neve do këthejemi sezonit tjetër, do bëjmë një rubrikën e showbizit, kujdes, jam shkurtin se të pasaj do ju bëj lanet, do të gjeni mua. Do shtazim pare dhe një qëmë. Gjithësit më shienca nuk do zjemi, mus për interesojnë shumë ndjekësit gjithësit. Falenderoj, ishte një kënajësi që ju kisha, ju përshëndes.
Faleminderit shumë dhe juroj një vit të mbar. Edhe gjetja imazhit është një gjetje bukur këtej, do dalim këtej, stilni këtej, merreni gocën mos të vritemi. Mirë, hajdeni këtu të gjitha gocat, juve të gjitha të tjerat. Hajdeni, hajdeni. Hajdeni më. Binjaket. Hajdeni. Hajdeni. Atëherë. Se erdhëm në fund të programit, hajdeni të gjitha rreth meje si bie kështu. Rregullohuni, çik ju lutem, që ha. Më duhen edhe dy këtu. Hajdeni. Okej, ashte. Afrohuni, afrohuni, afrohuni këtu, afrohuni që ta bëjmë planin, se do bëjmë urimin. Afrohuni, moj. Afrohuni më se s'ju ha, nuk ju... Pa, afrohuni kokat, ulluni qik që të mblidhet kamra këtu, ashte. Atere, unë do them, gëzuar, dhe ju do thoni Krishtlindje dhe vitin e ri 2016 dhe do e bëni më pa fund. D'akord, gati? Një, ose do... Atere, të gjithë shqiptarëve ku do që ndodhen, i uroj që ky vit i ri, pra 2016, të jetë një vit i begat, i lumtur dhe sa më shumë busjeshe. Kështu që, gëzuar! Krishtlindje dhe vitin e ri! Shqipe, gëzuar! From man's white flower, it's an every living thing. Mind, use your power, spirit, use your wings. Freedom, freedom, freedom.